E, po sa mirë bëm që u shkëputëm, do më thënë që më more jashtë. Unë kisha pak nevoj. Kishte bërë mu i varat. Kisha nevoj për pak qetësi, relax, të shioja pak. Ma vjen mirë. Si po kalon, kemi 3-4 ditë? Shumë mirë, po filloj të ambientohem të një. 3-4 ditë akoma si jam jetu, apo ke siklet? Më tepër, sa të njo njerëzit. Siklet e ke? Ashtë pak në fakt, bashketosh, me kaj shumë njerë. Nga kush ke më shumë? Nuk e di se ta them. Nga djemët. Po mirë, më është logjike që kena djemët. Qa të bën ty që të sikletos më shumë për shumë? Jam kurioz. Batutat, nuk e di nga të smimet. Së të pëlqen? Nga të smimet më pëlqen, por... Më vjen mirë për ty. Ti si po të duket? Jo dhe aqë mirë, them drejtën. Pse? Nuk është se s'kam qëtë vetën e kërton, por që pres më shumë, po besoj 3-4 ditë kemi. Po, normal. Edhe normalisht do ndodhin gjërat bukra, edhe unë këtu kam marrë për sfida, nuk kam marrë thjesht për të ndetur për pyrë një gotë si po e pitin këtë rast, ose si dhe dhe kësha piro. Unë pas kësha nevoj për pak qëtësi. Edhe pres më shumë të mbrejtë. Na të gjithë dhe na vetja ime, që shofim kemikaj. Besoj se kemi shumë gjëra për të parë, shikoj konkurrentët. Po për të bërë? Ndoshta. Më vjen mirë. Mund të pi pak? Okej. Okay. Ja të se kam biskuq. Interesante që nge kombinuar me veshjen. Po. Që të ka pëlqyer më shumë deri tani këtu? Dhe që dhe me thënë do i vje pikën? Në aspektin e përgjithshëm. Më pëlqejnë sfidat, pashë. Unë deri tani s'kam parë asnjë lloj sfide te ty. Më pëlqen edhe të thyej rregulla. Asnjë rregull. Domethënë diçka ndaluar, diçka. Por shumë çfarë do bëj këtu? Ja jemi vetëm ne të dy, me njerëzit brenda. Çfarë rregulli do thyej ti tani për shembull? Një shembull. Nuk e di. Atëherë. Thjesht nuk dua ta mendoj, thjesht mund ta bëj. Thjesht bëj. Qa regullë dhe sërë? Në momentin nuk duhet të sërë asë në regullë. Shikon që nuk është kjo që thëti. Ti qa regullë dhe sërë, për shumë? Gjithshka. Gjithshka? Shikon, nuk është ideja të sërëm regullët, po ideja është të kaloj mirë. Dhe që të kalosh mirë, do bësh atë që ty të bënd të ndihesh mirë. Shikon, ti e shumë aventurire kam parë. Shumë një, apo i miksuar mund të aqoj? Edhe mund t'a bëja. Do me thënë, unë jam shumë i miksuar, por deri sa kemi ardhë këtu, kemi ardhë për t'kaluar mirë, nuk kemi ardhë për të qënë, o, mami, o, babi, jo e pak keq këtë, jo pa pse ma the këtë fjalë. Sepse, ne jemi 10 veta, nuk kemi të gjithë njësoj, se ndryshet dhe kishë ne emri fation të gjithë që shqyqyrë që se kanë, por që kemi ardhë t'kaluar mirë. Ta. Besi se gjithë... Masë li ka që ndrojtë. Ja, shikoni, doli turbi. Ok, më bërën siklet. Më bërën siklet, po është gjithë bukur, t'vjesh në siklet, më beso. Sepse i bije që ka emocion kur vjesh siklet. Si për mirë, si për keqë. Apo jo? Keqë e bukur, no? Dhe i të shënë pishim? Për shumë unë do të ndimoja të isha mikrofonin. Ti qëfar do bëhe? Jam ka që i gacën të ndimoj. Mirë. Nuk e di që do bëhe shtani, ti e di vetë. Po për deri sa e mendove e këshu, po i ke fjallë të kote. Më dhimë se të shumë make-upi. Make-upin? Ta bëj unë make-upin. Mësoj unë make-upin. Unë do doja të njerë të shikoja. Shikoja. Unë bluzën e eqë me gjithë qefë, se kjo për mua nuk është sfid. Është diçka e bukur, por që... Ti e njëzët e sfida. Unë eqë për qefë bluzën, ato të heqë? Ta. Më ndi mos. I desa ti poshtë. Ato të heqë fare? Po, dhe do doja... Ha? Jo, shika. Më të gjoj një sekundë. Pra, në e sfidën, Dani. Qëfar? Qëfar sfide? A ke thënë që të përqenj sfide? Po. Po, ta në e sfide. Qa sfide, bro? A e njëse ti me sfida? Po. Ishe ti ajo që e njëse me sfida, nuk e njësa unë me sfida, e kupton? Gjithës e sli, në nëmë ato që...
E bëj sfidën deri në fund. Ti çfarë do bësh? Okay, deri pas teje. Hajde, çau. Hajde. Çau, po. Ja ku jam, ha. Nisë. Hajde. Okay. Do ndihmoj unë. Ta e qitës. Ja. Atë është simbol. Ja. Atë është smit. Je shumë një bukës bërë kjo, që të mështë të nga. Ejde. Ua, që jeni duke bërë, more? Ua, ju s'jeni mimër se karën shi. Të freskosh edhe këtë kohë. Se marr shumë zjarri këtë kohë. Më mraf pika, priti si ai peshir ti. Ti shoh që mund të ketë ndonjë gjë tjetër, po kush e di. Ti Juna, ti sikur se njoh për kështu, ti sa anto mua bete kështu. Unë dua të bëj Juna çfarë ajo të ndjej, çfarë ajo të doj. Thjesht ishte pak ftoht. U than. Molli në peshir me zor, ëh? Po ti ndihmoje të paktën pasi. Po tani ja. Ua. Ja, a e shef të hedhë robin pishin, pasat e të lëkë shu. Qo përësit në në të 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 të